Sepse këto ditë kam qenë pak me moral post. Çifti grupi Shorupi po ikën në kinema. Hekër, si ke qenë këto kohë? Se ke kohë pa na bërë batutat e tua? Pastaj pash në një gjë për beba, kohë për kuriozitet, por kishe më shumë gjyra vajzash, kurse dhjem shkishe shumë pak. Mirë, hekim duke të bëjmë mac and cheese, unë të bëjmë healthy muffins, të bëjmë sfidën kushtetonë, nënënë. Hej miq, si jeni? Mirë se ardhët sërish në kanalin tim, unë janë Ome, tashmë gjyqë më dishin e dini. Për ndryshe, mirë se ardhët dhe të bëjmë subscribe këtu. O zot, më dëgjoni pak shumë si me grip, se më zori gripi. Edhe këtë shtunë ndodhem punë, edhe pse mendoja që isha pushim, por më desh të zëvendësoja doktoreshën tjetër që punon këtu. Dhe kështu, ja ku jemi, kam qenë dy ditë pak të vështirë për mua, se kam qenë shumë smurë. Kam qenë me grip dhe gjithashtu kam pas disa ngurtësime në barkë që fillojnë tani në tremujorin e tretë, që për të përgatitur për lindjen. Gjithashtu këtë tremujore kam pamundur dhe të flenë mirë, si që dini tashmë, mamat që kanë një bebe, besoj arrin të më kuptojnë. Por sot le të themi që jam zgjuar pak më mirë. Dje kam qenë shumë keq, shumë keq. Do vi më vonë hekit, më marrë me riun, të shohim se çfarë do bëjmë. Kisha planet e tjera për këtë fundjavën drejtën dhe t'ju merrem me vete, por jo gjithmonë planet realizohen. Do ta bëjmë pak këtë vlog kështu easy going, çart vit vit. Three hours later. Solo më rion këtu tek parku qytetit në Prishtinë, në mënyrë që të eci pak të dëfrehet, se edhe këti ti ka rënë në dy ditë tri pak më shumë shpi, për shkak se unë smurë, edhe he këtë duke më dejtë pak më mbrapa mua. Por, sot jemi më mirë si që thash, edhe pse këto ditë kam qenë pak me moral post. Edhe pse të në gjithë të shtatë zani kam qenë shumë qetë dhe kam qenë shumë pozitive, por si duket lodhja, tani kam jam rënduar. Ose edhe kjo jeta shtatë zanë, mbaro punën, shkon në shtëpi, mbyllën shtëpi, se je lodhur, nuk shet njerëzit e këtu, të bëm pak si më të izoluar. Por, do kaloj, shpresoj. Later. Hola. Gati për në kinema? Kinema. Mos mi mito. Cineflex. Po rrugullon kaqurelat, Çifti grupi Shorupi po ikën në kinema. Të shkëm të shohim dhe një film. Po ikim në Prishtina Mall. Ndërko janë parë kur bërë si... Top. Jo top, po. Top. Më bëritëm në Sinestar, në Prishtina Mall. Sa shumë pas ka sot dhe pas ka gogja njerës, me që është dhe shtunë. Jemi këtu gati për të prerë biletat edhe pse jemi pak herët. Ja, he kry bun rralë me i herë. Êshtë muzika shumë e lartë, po do t'i të regojmë një gjë. Akullore! Akullore, po i pas kanë heqë brendin, ishën duke para të frigoriferin. Na kishin ndruar filmin, na kishin ndruar dhe vëndet. E kryo shtym.
është tym, është tym. Se edhe bileta... Është e mëmë. A i dhe një vendet me ushtrej. Se na tha ajo, a i do një vendet me ushtrej. Edhe unë kështë nuk po e kuptosh, a i kërë filloj duke qesh. Me ushtrej. Me ushtrej, se unë zdi me e thënë mirë. Por anyway, ndruan biletat. Paguam të 10 cente ekstra, të një të shohim që a vënd është kemi. Se nëse nuk i pëlqenë hekri, do bëhet akoma dhe më të tërmë. The next day. Mirëmëngjes, nga unë dhe Hekri. Rion e lam pak të flej gjumë gjithë. Të bëj rutinën e ti dhe do shkojmë bëjmë një xhiro deri në një qendër tregtare në fushë Kosovë, se duhet të shohim aty gjëra dhe të bëj pak bazar. Më pas do kthehem në shtëpi që ta marr pak veten, të pushoj pak, se sërish nesër do jemi në punë. Doja t'ju updatoja pak se çfarë ndodhi dje, sepse ndoshta nuk e kuptua, ata nuk u dëgjua mirë, nuk e di, se kishte muzikë shumë të lartë në kinema. Por ajo na kishte gatruar biletat, na kishte dhënë filmin, një film tjetër, në orën 8 që fillonte. Ne ndruam biletat, po vendet që kishim zgjedhur ishin zënë dhe na ndroi, na kaloi tek ato që shtrehesh, si ishte e kërë? Shtre. Se përse në tha, a do një më ushtre, tha këtu, unë shu e pash një. Nëse se përsha ka njërës, se unë vetë jam nga veriu edhe nuk dua që të meret si kur po talemi. Por në bërë shumë për të qeshtë mënyra se si e tha. Dhe si përfundim, paguam 80 cent më shumë dhe ushtrem. Dhe ja vlente, realisht ja vlente. Nëse doni të bëni ndonjëherë në një date, zgjidhni këtë opcion, sepse ato karriket ishin super, me vendin që karikoje telefonin, shtrije këmbët, shtrije komplet, nga mbrapa kishte mbështetëse për kurrizin që unë në këtë moment e kam cop. Kështu që realisht ja vlente. Apo jo, Hekër, si thua ti? Zinte gjumi, thot Hekër. Mirë. Hekër, si ke qenë këto kohë? Se ke kopa na bërë batutat e tua? Okej, okay. Është akoma në gjumë, se s'ka ngrënë akoma. Si që thash, e kërë kishte shumë mëri. Ndalet e një furë këtu mbrek djelit, se po vdiste. Dhe ta të marri pak dozën e energjive tani. Dhe pas ta e këthehet. Okay, let's begin. In Japan, you bow when you greet people like this. Thanks so much for doing this for me. Taktu të Waikiki Home, se doja të shia, mos kishtë në një gjë interesante për spinë, thjesht ka kurioziteti, por e partë ishte i vogël, shumë i vogël. Pastaj pash në një gjë për beba, kod për kuriozitet, por kishtë më shumë gjyra vajzash, kurse dhjem shkishtë shumë pak dhe ishin shumë të ndhaja. Por ishte outlet, nëse ju intereson në një outlet këtu, ja, ku mund bini. Tani duat futem deri në Jumbo për të parë disa këshumë darës, për të riorganizuar pak kuzhinën, se i kemi bërë, i kemi dhënë dorën e parë, siç u kam thënë, por duhet ta riorganizojmë pak. Gje e kujtja morëm këtë topin. E gjeti i ri. E mos e shpon këtë. Ja, smut, se së ndrinë. Ja, dhe një dhurat për fëmine par, Rion.
Policia gjithë rrugët në drejtim të fushë Kosovës, por her pas here e hapin për kalimin e makinave, ndërkohë që pistarët e pjesëmarrësit e maratonës vrapojnë. Nuk e di sa kilometra mund të ketë qenë 10 ndoshta që kanë ardhur deri këtu në fushë Kosovë. Largova pak se fjeta gjumë. Lodha pak veten. Shumë e lodhur. Hekri ka shkuar deri në market, marrë disa përbërës, se do bëjmë disa muffin të healthy këtë herë. Se herë në fund nuk kemi bërë një mbëlqyer shumë shumë të rënd. Por doja të t'i rregoja pak atë që morëm. Dy gjëra mora tek Jumbo, dy gjëra për shpinë dhe pastaj dy gjëra për jon topa. Ja, mora këtë, që është përthyer pak nga rëndesa pjatave. Por le të themi që pjatat rinë më mirë, më të organizuara. Mora dhe një tas inoxi për të përgatitur ëmbëlsira ose brumra, duke qenë se çfarë kemi patur, kemi lënë të shtëpia tjetër, dhe do t'ja tregoj për pak. Ndërsa Rio vdiq për topat, nuk e di ka lëzur si çmendur. Kalamari jo. Hola! Erdhe? Ja. Shife. Topin? Shkoj të topi. Ku është topi? Rio. Tani e kam mendjen të qeset? Shife bishtin. Opa! Opa, u fut brënda. Iku. Iku! Shkoj topi! Iku! Si u shtri! Ulala, që na ke marrë? O, bo, bo! Mduke do shpërthej një mac and cheese. Apo jo? Cheese and mac. Mirë, hekri mduke do bëjë mac and cheese, unë do bëjë healthy muffins, do bëjmë sfidën kushtit tonë, na. Ja, hekri po pun gati makaronat për të zirë. Ka vendosur të njerën me ujë. Po bën gati edhe një jenë tjetër për salcën, besoj, për pjesën e salcës, qumshtit. Ja dhe unë këtu. Ja, kalojt e topi tjetër. Ha, Mario, ha. Ha. Na tregu pak si e mërë këtë. Ha, shikoj. Bëm një little break nga receta, se mori mamin telefon dhe u dështë të largohesha pak. Hekri ndërkohë ka hedhur këtu, opa, të tan, ka hedhur makaronat të zihen, për para se të filloj të përgatisi pjesën e qumshtit me djathin e tjerë. Dhe ishim duke diskutuar për ndodhin që ndodhi, Mitrovic ndodhi në kufi me Serbin, ha Hekri? Për atë policin që kam vrarë dhe tani serbët po mundohen të bëjnë pak rëmuj. Kam bërë rëmuj më sakt, jo po mundohen. Edhe sa po diskutonim sot mëngjes me Hekrin që ndoshta më në fund konfliktet mbaruan, por prap vazhdojnë nejse. Si gjithmonë situata në Mitrovic. Ndërkohë, dje kemi shkuar, kemi parë filmin në Holy, harrova im. Sound of Freedom. Po. Dje kemi shkuar, kemi parë filmin Sound of Freedom, që është bazuar në një histori të vërtetë, për sa i përket trafikimit të fëmijëve. Nëse keni mundësi shkoni, shikojeni dhe suportoni këtë film, i cili kauza është shumë shumë e rëndësishme. Filmi është pak i brutal sepse tregon një realitet të hidhur në cilën ne jemi duke jetuar, por ndoshta dhe nuk jemi shumë në vetdije për situatën.
Shikoni, nuk është i lezetshëm, filmi është i lezetshëm, është i bukur, historia është e vërtetë. Dhe është mjaft interesant dhe faktet që tregojnë. Imagjinon, domethënë jemi në 2023-shin dhe shifrat për sa i përket trafikimit njerëzor dhe skllavërimit është më i madh se në kohët kur ka qenë skllavërimi ilegal para. Gjithashtu ka dalë ky film dhe në streaming, më duket, nuk është cilësia shumë e mirë, por nëse keni mundësi shikojeni. Tani Hekri sapo kulloi pastën dhe më duket do filloj pak të bëj gati salcën me djath. Ja ku Hekri po skuq pak qalt dhe miell. Shumë pak. Hodhi krip. Jo, çfarë hodhe Hekri? Krip. Piper hudhër ose s'kisha të freskët hudhër. Piper dhe hudhër të that. Kjo këtu. Ani vazhdoj me qumshtin. Dhe tani po grin. Po ul pak temperaturën. Dhe po grin çedarin. Çfarë është ajo? Jo, është djath. E damër se çedar s'kishte. Okej, okay, pra e damër. Ja, do ishte çedar. Sepse çedar nuk kishte. Por do t'i japim ndaj çik kështu. Me lugë. Jami. Po e shton dhe padana. Ja pra njerëz, Hekri po përzim aty. Receta shumë e shpejtë, shumë e thjeshtë. Tani do votojmë se sa jami është. Voilà, jemi kemi gati për të ngrënë. Përfitojmë tani sa nuk kemi lindur dhe s'kemi filluar kështu ndonjë dietë. Shive që po i hedhë me kënë qizit. Pak pikante. E për vetë. Tërgoj njëherë, tërgoj këtu. Ka shkuar, ka marrë tasi speca djegës, që janë shumë djegës dhe i ka miksu me vaj edhe... Vaj liri, hudhër. Hudhër, vaj liri, se po i të regon vetë. Se në herë në i të regon, në herë së në i të regon kjo Hekri sekretet e veta. Por sigurisht, i kam thënë që kur kemi ardhë në Kosovë, është duko u qmëndur shu të hëngër pikante gjëra, se sigurisht është këthyre në origjin, se në Tiranë nuk është hante ka shumë pikante. S'kishtë. S'kishtë, e thot. Këtu qasë hante edhe nga ato. Fafaroni, unë i them falapena. Unë i them falapenas. Janë ca fafaroni, ca si speca. A i kënë shpi ato? Jo. Kam Peru. Dini që në shpi nuk mungon ndë një herë, një sujuku, dy fafaroni, tre pikantja, ta tjetër. E le me kajtë njërë, do e studio më vonë. Baza kësat recete do jenë karotat edhe kërshëra. Do jetë një recet healthy, si që thash, që do marrë një karot me satare të madhe të shërojmë. Përdorim të enën, si që thash që blem të kjusku... Jumbo. Jumbo. Okej. Okay. Thanks, Hekër! Fillojmë me tërshërën. Do marrë 180 gram tërshër. Do hedhim dhe fryrës. Një lukë qaj. Do hedhim 360 gram qumësht. Mund të përdorni o qumësht normal ose mund të përdorni qumësht tërshëre, almond, bajame, kokosi. Unë po përdor një qumësht normal. Dy vez të plota. Hedhim karotën që kemi grirë. Pjesa ime preferuar, kanela, edhe Hekrit.
Tani këtu sot 2 lukë çaj kanel, po nëse doni, si rastin tim, i hedhim dhe pak më shumë. 113 gram marpull shurup, mund të edhe mos përdor një asgjë, por ne do përdor marpull shurup. Do shtojmë arra. Marrim një tepsi të posaçme për muffins, cupcakes, etj. Dhe hedhim për bërësit. Gati! Për në furë. 20 minuta 180 grad, ose deri sa të vendosin atë shkopin dhe nuk del e lagësht. Few inches later. Aroma në shtëpi është shumë mirë. E konfirmon edhe hekrin. Muffins u bën dhe janë shumë të shishëm, duken nga pamja. Tani do shkoj pak në dhomë. Dua të ndroj qërçafët dhe të vë një lavatrice. Të bëjmë dhe pak punë. Po provojmë. Jami. Shumë healthy. Shumë të shishme. Nëse do një pak më të ëmbla, mund të jeni pak dhe si për malë për shërëp. Por për mua edhe që jenë shumë të mirë. Ja pra miq, i ku dhe një fundjavë tjetër mes punës edhe shtëpis. Edhe ndonjë aktivitetit vogël, tani po mendoj të shoh nëse ka dalë epizodi parë i Amicit me Maria De Filipin që ka nisur sot. Unë gjithmonë e shoh kështu për të kaluar kohën, që kur kam jetuar në Itali e kam marrë këtë vesë. E mbaj besoj mend që kemi pas atë sistemin me kanale, me shumë kanale, por që për momentin nuk e kemi më. Dhe jemi munduar ta gjejmë sërish duke qenë se kishte edhe kanalet e italianit që unë i kam qefti shoh ndonjëherë. Dhe po shoh një herë në Google nëse arri ta gjej pas ka dal. Dhe po vendos pak, kështu që të kaloj pak darkën, ndërkohë duket se po vjen shi. Këtu në Prishtinë po të paktën tulen temperaturat më në fund. Posso vedere come sei vestita? Sporty.